Përshëndetje. Unë jam Deni, jam instruktore jogës e praktikave të ndryshme holistike edhe aktiviste të drejtave të njerëzit. Me Angie njihemi shumë në gjimnaz, në një kontekst komplet tjetër, por së fundi na ka lidhur edhe shumë ky përkushtimi për praktikat e shërimit. Kam punuar me të në forma të ndryshme në klasa private, në praktika kolektive të shërimit, por besoj që përjetimi më i fortë për mua ka qenë ndjekja e kursit të nivelit të parë të thetës. Sepse jo vetëm që hapësira me grupin për 3 ditë tresht intensive na dha mundësi edhe për të ndërvepruar me njëri tjetrin dhe për ta ndihmuar njëri tjetrin në praktikat tona individuale, por edhe më dha mundësi që të shkoja shumë thellë në disa çështje që kisha nisur t'i punoja më parë me Angjin, siç ishte për shembull që mendësia e skarcitetit, të ndjerit që e meritoj të mirat edhe bollëkun, qoftë të pasuror apo shpirtëror, dhe për që në sinqert më ka bërë të kuptoj disa aspekte dhe të mënyrës time se si unë relatohem qoftë në shoqëri edhe në marrëdhëniet e mia romantike, dhe për këtë jam vërtet shumë mirënjohëse. Përpos kësaj, Angie holds space so gracefully. Ajo e trajton praktikën me shumë butësi, me shumë ndërgjegje, me shumë përkushtim, e ka të zërin e butë dhe bën shumë thjesht ndjekjen e meditimit, dhe mbi të gjitha për mua ka qenë një person që më ka mbështetur shumë në këto 2 vitet e fundit në rrugtimin tim personal me jogën edhe rrugtimin tim personal të shërimit. Për këtë nuk do kisha fjalë për ta rekomanduar mjaftueshëm Angjin, dhe sidomos kursin e parë të Theta Healing, sepse është vërtet një rrugtim i cili i ndriçon dy lampa në çështjet në të cilat jeni duke u marrë, qoftë edhe nëpërmjet modaliteteve të tjera. Unë nuk besoj se ka vetëm një modalitet shërimi apo një praktik, por të gjitha këto e ndihmojnë njëra tjetrën, dhe mua 2 vitet e fundit Theta më ka ndihmuar goxha, sidomos në çështje të manifestimit edhe të kanalizimit të energjisë në disa qëllime specifike që ja vë vetes, qoftë në jetën time personale dhe profesionale. Yeah, this is it. Work with her.